η φούντη πεγαμπεριών. Μας γαμπώνει. Μσώνει φμήντων. Μσώνει τρίτων. Νεταντίνο βλέζερ. Σε χάλκιτ που να μπουν τολοβία. Χάλκιτ που να μπουν τολοβία. Ως νησέκτε ενταλούαρ ισλαμικίστ. Μυρ ποσούμε προπαρούαρ οικονομίστ. Αλλιώ σέκτε τσούχετ ελ Μπεχαΐε. Ωσε ελ Καδιανίε. Μεσελίν Αγγλίν Λόντερ. Kam lexuar gazetën tonë në flakën e shkret, në flakën që s'ban dritë hiç, në flakë. Po shkru një artikull dhe thot, Kadianit hapën zyrë dhe u registru në Tiranë. Me aktivitetin e madh të vetin të mrekullueshëm, kanë arritë antarësinë 10 milion antarë. 10 milion kanë hi në sekten Kadiani, kanë dalë prej islamit ehli sunne vel gjemaa dhe kanë hi në kadianizm, kanë dalë prej feje. Flaka e shkret e reklamon kadianizmi. Nuk e vetë një hoqë ti thote, qka është ki kadianizmi? Kjo është sekte e rrezikshme për neve. E flaka hiq pa e ditë e reklamon, thot, shumë mirë kanë punu, antarësine kanë rritë, kanë hapë zyrë në Tiranë, dhe shumë po punojnë, e kanë mritë numrin 10 milion. Ato 10 milion që hinë kadianizëm, nuk janë as katolik, nuk janë as ortodoks, nuk janë as kur gjo tjetër, përveç fmi ton muslimon kalojnë pre ehlisunetit në kadianizëm, pre islamit në kufër. O vlezë, kështu pra. Ku shë bon këtë? Gjehaleti. Selin ku e kanë? Në Londër, në Angli. Unë kam pa në televizion të shku grupe të pranu kadianizmin pre ati u dhevësit atyre, i cili duhet me ja pranu. Duhet me ja pranu, thot popullin i fjalë, edhe pse nuk është shumë në regull, po thot armikun vraje, po hakun mos ja ha. Në atë kemi armik, islamikisht e kemi armik, pse i merë njërzit prej islamit i fut në kadianizm, por duhet me ja pranu, 8 orë të plota rinë kabinetin e vetë, vetëm dave të bon, të e pranu njërzit delegacionet, të e lon islamin të hinë kadianizm. E qka këm pa atje, grupe të boshnjakve me përkëthim të e pranu kadianizmin, por edhe grupe të ri shqiptar, vajza dhe djemë. Londër atje, po shkojnë e pranën kadianizmi. E tash po ju të rëgujtë. E qka është behoqë ki kadianizm t'i s'na kalzove? E di qka është? Thot, Kurani fjale Zotit. Pejgamber lirët jonë hak. Muhammed Ali Selami është pejgamber, po mbas ati është edhe Mirza Gula Mahmedi, pejgamber mbas Muhammedit Ali Salatu e Selam. A e more vesht tash ku sharru? A e more vesht? O hosh po lexojnë Kur'an, po, lexojnë Kur'an, kaside lexojnë, Kur'anin komentojnë, islamin propagandojnë, krejt i bojnë. E ku thehet os kanë fund? A e kuptum tash? A e kuptum? Ti thom edhe një herë. A di ku është gabimi? Ani se lexon Kur'an, ani se agjnon, edhe pse falet, edhe pse thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, por më në fund e di gjithë thot, nuk është Muhamedi pejgamberi fundit, po mbas ati është ki qetri. A u bo qafir ki njëri? A dul për islami? Du që ndi, a dul as dul? Po dul bre vla, dul, mandem, dul o vla, dul për islami. A njëri që thot, mbas pejgamberi ton ka qetër pejgamber, a i ka dal për islamit, a i ka dal për islamit në kufër ka kalu, o vleza. Në kufër ka kalu. E sa është antarësia e këtine që kanë kalu në kufër prej islamit, duke thonë, e kështu e mësënë të thujë. Kurani është fjale Allahut. Edhe i thëtë Kurani fjale Allahut. Pejgamberët janë hak. Pejgamberët janë hak. Islami është feje e vërtet. Islami është feje e vërtet. Mbas Muhamedit do të vim Mirza Gula Mahmedi. Edhe i thëtë po, mbas Muhamedit do të vim Mirza Gula Mahmedi. A u bon, shko, ti tashti u bon e kadjani, me fjalë tjera dule prej feje. A? Që që të kadjanit, nesër i ke edhe në shkup, mos haro. Nëse na rrim që kështu nga flet, nesër i ke edhe në shkup. Në midis Tiranës, ndërtesa ma e lartë, prejnë ma e ndërtesës e kanë shuat lauhën e vetë derin në tokë,
shkruan ati El Kadjanije, Kadjanit, kush do në shkojt mare libra pa pare, ndoshta edhe dhe një drek, ndoshta edhe dhe një iftar, po, a tham sa dhe agjinojnë, po, ndashti edhe dhe një iftar, me jafru njerëzit, e man fund kur dale pre ati, Muhamedi po bre vla ishtë pejgamber, po në basa ti kish pas edhe një tjetër, ha bre, mashallah, ku e pa veti? Ku e pa vat tjetrin? Po qem kalzu mbre vla ato, po i hoxalarët s'na kishi kalzu drejt, po ju na keni stopir neve, te Muhamedi stop, e po kish edhe një tjetër, e me bo me thonë kështu, mbet pa feje, për mes me ardhiri ta ju, unë i thash që këto fjallë, pejgamberi fundit është Resulullahi a.s. E Hazreti Omeri ashab, pejgamberi tha si kur t'kishte tjetër pejgamber, do t'ishte Omeri, po s'ka tjetër, pra s'osht as Omeri, pasi nuk është Omeri, mon për tjetër më s'flasim, i rëzvjen në rend ditës.